Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku, drejt për së drejti në hapsirën tonë të transmetimeve maraton deri në orën 15 për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale me lidhjet tona të drejtë për drejta, zhvillimet më të fundit në vend, rajon dhe në botë. Së pari do të njohim zhvillimet më të rëndësishme që kanë ndodhur deri në këtë moment. Ndjekim titullin kryesor. Një dit pas ulmit armatosur ndaj godinës e televizionit Top Channel, ku mbeti vrarroja e sigurisë, policia Tiranës ka dhënë detajet e reja. Si pas tyre u qëllua me dy armë, dërsa makina autorve ishte vjedhur në vitin 2020 një shtetasi kosovar në Talet të Lezhës. Policia ka ofruar 100.000 euro shpërblim për këto që jepi informacion. Kandidati i primareve për bashkinë e Tiranës, Belind Këlliqi, është regjistruar në KQZ zyrtarisht me vullën e partisë Ilir Metës. Ai do të përballet në zgjedhjet vendore të 14 majit me kandidatin e Partisë Socialiste Erion Veliaj dhe atë të Partisë Demokratike Roland Bejko. Mbushen sot 26 vite nga tragjedia e Otrantos, ku humbën jetën 81 persona si pasojë mbytjes në det të anijes Kateri Radës. Familjarët e viktimave ende kërkojnë drejtësi për tragjedinë e ndodhur. Ania Kateri Radës u nis nga Vlora në drejtim të Italisë në 28 mars të vitit 1997, kur vendi ishte zhytur në kaos dhe konflikt civil. Banorët e Bërxullës kanë dalë sërish në protest duke kundërshtuar kompensimin që ofrohet për tokat e tyre që preken nga ndërtimi i aksit Thuman-Kashar. Ata kanë kërkuar që shteti të negocioj me ta, në të kundërt kanë paralajmëruar se do të marrin masa ekstreme. Ndeshja pozitive me disa raste nuk ka mjaftuar që Shqipëria të shmangë humbje në ndeshjen e parë kualifikuese të Europianit. Trajneri brazilian Silvinho thotë se Polonia nuk e meritoi fitore, ndërsa është i kënaqur me ata që lojtarët dhanë në fushën e lojës.